Ishin vetëm 19 dhe 17 vjeqë një pedaj, burim graj qeftë si e Fitush Kukaj, ku ran dëshmor më 18 maj të vitit 1999 në Koshare, në vijën e partë të frontit. Sot në përvjetorin e tyre të 22 familjarët e vizituan varët e tyre, por edhe solën kujtimet për më të dashurit e tyre. Ajet graj qeftësi, baba i burim graj qeftësi, të rëfen gjarjen kure mori lajmin se djali i ti tashmë ishte dëshmor. Grajqevci thot se ishte në Korçë kur kishte marrë këtë lajm dhe pas dy javësh kishte shkuar në Bajramcur ku po bëhej zhvarrimi. Mes kujtimesh ai thot se nuk ishte mundur ta shohë as për së vdekurit djalin e tij dëshmor, por vetëm pak kishte hapur arkivolin për të identifikuar nga këmba birin e tij dëshmor, burim Grajqevcin. Asnjë përvjetor nuk kalon pa vizituar varrin e birit dëshmor e të vëllait dëshmor Burim Grajqevcit e Fitush Kukaj. Burimi e fitimi ran dëshmor në vijën e parë të frontit me qëllim të vetëm lirinë e Kosovës, thonë familjarët e të ndjerëve, bukurie e Ajet Grajqevci bashkë me bashkëluftëtarët e të birit dhe të dajës Safet Gjenovcin dhe Lulzim Veselaj. Edhe pse 22 vjet më parë ende të freskëta i kanë momentet kur të dy vendosen të rreshtohen krahas UÇK-s, edhe pse burimi ishte veç 19 vjeç e fitimi 17. Po nuk e kum ditë që ka vendosur me shkum. A dhe që më ka dalë për shpis, nuk e kom ditë. Nesit më ka lajmëru për Tiranës. Gruja po thotë burimi në telefon. Sa shfarë burimi në telefon tash? Sa bobë sa jenë atë në Tiranë, ta. Sa shmo për bobë, a që shka u bobë për Tiranë. Sa vesë ta dash fjore që në shtotë kom më të lajmëru. Pe në Tiranë së kanë rrinë Koshare. Maruf Halili, bashkëluftetari dëshmorëve, të freskë ta i ruan kujtimet kurse bashku erdha në Koshare për të bërë pjesë e një historie të re kombëtare, e një historie plot lavdi që do të jetojë në përbreza. Si pa trembur, kanë kohën një kanë pikë vitë parë, nuk pranojshin asesi që të rrinë prapavi, edhe pse ju kemë sugjerua dhe që se djemë të ri, tash mu përbol me një situatë t'il, edhe mirë po nuk kanë pranua asesi. Tanë kohën kanë posë dëshirë të jenë vijën e portë frontit edhe të ajopin atë kontributin e vratë. Edhe Sadi Kukaj kujton momentet kur Fitushin 17 vjeç nuk e kishin pranua në UÇK për kundër këngullis e ti për qenë ushtari liris, ëndër të cilën e realizoj vetëm në Kosharën historike. Edhe nisha përgjësi matë modhë se tjerët, se pëse se mora, kur e ka posë, ose se kuptuva kërkesin e ti drejt. Ate ndive në pak rana dhe se, po si do qoftë, ka do jetë për Kosovë, për lirin e këti vendë, për kumit e tunë. Për të përkujtuar dhe nderuar djalin dëshmor, sot në Koshare kishte ardhur edhe nëna Lulzimit Sanije Veselaj nga Theranda. Vallaj, vështirë, po më si kum pas as i djali, apet pa duhet mu pajtuan. Kum pas djal trim, kum pas djal azgan, pi fakultetit a shkua vesh në Shqipni, edhe i ka hi në brigadës Agim Ramadani dhe ka luftuan. Kora bëmë me si vishë i 15, vishë i shkan plagosë. 18, vishë kishë ra dëshmorë. Fitush Kukaj, Burim Grajqevci, Lulzim Veselaj dhe Safet Gjinovci ishin luftetar të brigadës 138 Agim Ramadani. Ata ranë në betejën e 18 majt 1999 në Koshare.